Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Stuhia e frikshme do të prek Shqipërinë javën që vjen. Stuhia e quajtur Filomena, që ka goditur Spanjën, pritet të mbërrijë në Shqipëri në javën e dytë të muajit janar. Alarmin e kanë dhënë meteorologët në Britaninë e Madhe. Sipas BBC, situata në Madrid është rënduar, ndërkohë që pritet që rreshtet e dëborës të vazhdojnë edhe për gjatë ditës së sotme. Ndërsa më pas, stuhia pritet të lëvizë drejt Europës lindore, kryesisht në Ballkan. Gjatë javës së dytë të janarit në këto zona do të ketë rreshtje të mëdha shiu dhe dëbore. Zona që do të preken fillimisht do të jenë Shqipëria dhe Greqia, ndërsa më pas edhe pjesa qendrore e Ballkanit. Sipas autoriteteve në Madrid është regjistruar trashësia e borës më e madhe në 40 vitet e fundit. Të paktën 4 persona raportohen se kanë humbur jetën deri tani. Brëmin e kaluar edhe ushtria doli në teren për të përballuar situatën. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.